Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, shpalosi programin e saj edhe me banorët e Sukthit. Duma tha se do të heqë taksën e tokës për një periudhë 2 deri në 3 vite, derisa të përfundojë plotësisht regjistrimi i saj. Kandidatja tha se taksa do të hiqet për të gjitha njësit që i bashkohen bashkisë së madhe të Durrësit, dhe kostoja e heqjes së kësaj takse është e papërfillshme për buxhetin e bashkisë në masën prej 30 milion lekësh të reja. Ajo u shpreh se do të përfundojë gjithë sistemi i vaditjes dhe kullimit, I cili ka një kosto fare minimale. Kandidatja djath tha se do të dëgjoj qytetarët e bashkisë së madhe për çdo hall të tyrin, ndërsa vuri theksin tek hapja e vendeve të punës me paga më të mira. Do ta konsideroni një vot për vete. Do ta konsideroni një vot ku kryebashkiakja e Durrësit do pres njerëzit sa herë që duan takohen dhe dëgjohen dhe do zgjidh për ditë problemet Se sigurisht un besoj që problemet tona nuk janë pak dhe kemi shumë punë për të bërë. Projekti më I madh që kemi për bashkinë e Durrësit është punësim, rritje pagash, rregullimi I pronës dhe do të thotë subvencionim dhe financim bujqësi me 30%, do të thotë financim në ndërmarrje fason me paketën e sigurimit që grave dhe të rinjve me një herë të shkoj paga 20.000 lek më tepër, të gjitha krye familjaret, gra, të gjithë të rinjë, të cilët do të punsohen mbi 10 veta në kompani, do financojnë me një herë paketën e tyre të sigurimave, në fund të 4 viteve, çdo familje e qytetarve bashkisë Durrësit do ketë pak të një të punsuar. Dhe do të vendosim njërë e mirë kush janë kufit e pronave, me hartat hapura, se nuk bëhet kjo historia e zhurmimit me hartat mbyllura, Do ta heqë taksën e tokës. Do ta heqë gjithë taksën e tokës e deri tash I rikot. Nëse zona është e zhvilluar me 3 kate, lartësia maksimale është 3 kate në përgjithësi, dhe ndonjëri ka ndërtu 1 kat apo 2, leje nga Grida Duma do ta merrni me 3 kate, do ndërtojmë 3 tregje rajonale të produktit bujqësor në 3 pika të rëndësishme të bashkive, dhe këto 3 tregje rajonale do të funksionojnë si pika grumbullimit produktit. Me 21 qershorit, ne do kthejmë faqen dhe do kemi kapitull tjetër. Do kemi bashkinë e madhe, do kemi investimet e vërteta, jo tubacion dhe jo uj, po dhe tubacion dhe uj, zgjidhje problemit kanalizimeve përfundimisht, do zgjidhim përfundimisht standardin e ndriçimit, e rrugës me trotuar, e shkollës që duhet jetë afër, kur nuk është shkolla afër, do t'ju siguroj transportin publik të gjithë fëmijëve falas,